gjatë pranave. Dhe në emër, rrot populli autokton i kimarën, pas komunizmi. Banda e Abilajve në gjykat, avokatët kërkojnë rekurs dhe mohojnë akuzat Mojsiu nuk drejton trafikun në Vlorë sekuestro pasurive. Nisi me tensione shembje e banesave në Imara, Atina reagon, paralajmëron Tiranën, gjykata pezullon aksionin. Përkeqësohet klima e të bërit biznes në Shqipëri, zbritje me 7 vende krahasuar me 2017, problem prona, taksa dhe energjia. Partitë shqiptare të Malit të Zi kanë arritur marrëveshje bashkëpunimi, pakti firmoset 4 javë përpara zgjedhjeve vendore. Nuk jam këtu për azil politik nga Brukseli, presidenti i shkarkuar Katalana sta se do të respektojë rezultatin e zgjedhjeve të referendumit. Mirëmbrëma të nderuar shikues, ky është edicioni qendror i lajmeve këtu në Radio Televizionin Ora News. Do të vijojmë menjëherë me zhvillimet kryesore të ditës së sotme. 39 vjeçari nga Vlora, Mojsi Abilaj ka dalë për herë të parë përpara gjykatës në Itali. Përmes avokatit në seancën e mbajtur të martën në gjykatën e Katanias, ai ka mohuar akuzat duke pretenduar se nuk është drejtues i grupit kriminal që trafikonte drogë dhe armë. Pas rekursit të bërë nga avokatët, gjykata pritet të shpallë vendimin e saj brenda datës 2 nëntor. Prokuroria në argumentet e saj ka përdorur faktin se Abilaj trafikuan 20 milion euro drogë nga Shqipëria drejt Italisë. Mojsi Abilaj del për herë të parë në gjyq në Itali duke kundërshtuar përmes avokatit masën e arrestit me burg të vendosur ndaj tij në akuzën e trafikut të drogës. Të martën është zhvilluar në gjykatën e Katanias, në rajonin e Sicilisë, seanca e parë gjyqësore ndaj antarëve të arrestuar të bandës italo-shqiptare, e drejtuar nga 39 vjeçari nga Vlora, Mojsi Abilaj. Seanca zgjati rreth 2 orë dhe u zhvillua me dyert të mbyllura. Aty ishin të pranishëm të gjithë arrestuarit shqiptar me avokatët e tyre, si dhe të arrestuarit italian në përjashtim të Antonio Reilla, avokatit të cilit kishte hequr dorë nga kërkesa e ankimit. Avokatët e të arrestuarve kanë paraqitur pranë trupit gjykues kërkesat e tyre për rekurse ndaj vendimit të gjykatës për arrest me burg ndaj personave të dyshuar për trafik droge. Pothuajse të gjithë avokatët kanë kërkuar masë alternative ndaj klientëve të tyre, siç është masa e arrestit shtëpiak, duke kërkuar shfuqizimin e vendimeve që lënë në burg klientët. I pranishëm në sallën e gjyqit ishte dhe Mojsi Abilaj, i konsideruar kreu i kësaj organizate të strukturuar kriminale që merre me trafikun e lëndës narkotike si dhe me trafikun e armëve. Avokati Mojsi Abilaj, Mauricio Catalano, pas mbarimit të seancës ka deklaruar se hetimet nuk janë mbyllur ende, duke pretenduar se klienti i tij, Mojsi Abilaj, nuk është kreu i këtij grupi kriminal trafikantësh droge e armësh. Pas rekursit të paraqitur nga avokatët, trupi gjykues i përbërë nga 3 antar brenda 48 orësh duhet të marrin vendimin e pranimit apo hedhjes poshtë të kërkesave të avokatëve mbrojtës. Në datën 2 nëntor 2017 pritet shpallja e vendimit të marrë nga gjykata e Katanias. Të gjitha pronat që rezultojnë në emër të vëllezërve Abilaj dhe personave të tjerë të akuzuar nga gjykata si pjesë e një rrjeti që trafikonte lëndë narkotike nga Shqipëria drejt Italisë janë vendosur nën sekuestro. Policia e Vlorës bën me dije se të pandeurit do të procedohen edhe për pastrim të produkteve të veprës penale, ndërsa vijojnë verifikimet për evidentimin e provave të tjera. E gjithë pasuria që rezulton në pronësi të vëllezërve Abilaj dhe personave të tjerë të dyshuar se janë përfshirë në trafikun ndërkombëtar të lëndëve narkotike, janë vendosur në sekuestro preventive, derisa ndaj tyre të merret një vendim përfundimtar nga gjykata. Policia e Vlorës bën me dije se menjëherë pas marrjes së informacionit për procedimin e tyre ka nisur dhe verifikimi i pasurisë si persona të dyshuar për pastrimin e produkteve të veprës penale ose veprimtarisë kriminale. Pasuritë të cilat janë vendosur në sekuestro janë kryesisht apartamente banimi apo njësi shërbimi. Kështu mësohet se është vendosur në sekuestro një njësi shërbimi në sipërfaqen 157 m2, e ndodhur në lagjen 29 nëntor i Vlorë, në pronësi të shoqërisë Turi and MZB dhe Florian Abilajt. Njësi shërbimi me sipërfaqen 136 m2 në lagjen 29 nëntori, në pronësi të shtetasit Florian Abilaj. Apartament banimi në Vlorë në pronësi të shtetasit Artan Abilaj. Apartament banimi në sipërfaqe 69 m2 në lagjen u Iftot në pronësi të shtetasit KH. Apartament banimi me sipërfaqen 104.5 m2 në pronësi të shtetasit FM. Njësi shërbimi dhe banimi me sipërfaqen 156 m2 në Vlorë në pronësi të shtetasit Artan Abilaj. Ndërkohë vijon puna për evidentimin dhe sekuestrimin e pasurive të tjera që kanë mburuar nga aktiviteti kriminal. Policia bën me dije
se materialet janë referuar prokurorisë së rrethit gjyqësor Vlorë për pastrimin e produkteve të veprës penale ose veprimtarisë kriminale. Kryesia e Partisë Socialiste ka vendosur të zëvendësojë Sajmir Tahirin pas pezullimit nga të gjitha postet në këtë forcë politike. Si rrjedhoi e vendimit, Blerina Gjylameti do drejtojë degën e Partisë Socialiste në Tiranë, ndërsa postin e koordinatorit të bashkë qeverisjes me njerëzit do ta zërë Elisa Spiropali. Ka pasur një raportim edhe për ecurinë e deri tanishme të një prej veprimeve më të rëndësishme politike tona, qoftë si Parti Socialiste, qoftë si grup parlamentar, por dhe qoftë si qeveri, atë të bashkëqeverisjes me njerëzit, e dua t'ju them që kryesia e Partisë Socialiste ka mandatuar Elisa Spiropalin që të jetë koordinatorja kombëtare e bashkëqeverisjes me njerëzit, për të vijuar punën intensive që sapo e kemi nisur të komunikimit në çdo cep të Shqipërisë me çdo që është i gatshëm të bëhet pjesë e kësaj aleance të madhe të bashkëqeverisjes për Shqipërinë që duam. Dhe po ashtu dua të komunikoj me ju që kryesia e partisë shprehu qoftë vlerësimin për punën e deri tanishme, por dhe besimin e madh që kolegja jon Blerina Gjylameti të drejtoj Partinë Socialiste të Tiranës prej këtij envi. Faleminderit. Partia Demokratike dhe Lëvizja Socialiste për Integrim ka unifikuar qëndrimin duke braktisur diskutimin për projekt buxhetin e vitit 2018. Edhe pse në konferencën e kryetarëve ishte thirrur ministri i Financave, opozita e braktisi mbledhjen. Kryetari i grupit të PD-s, Edmond Spall, tha se kjo qeveri ka rënë, ndërsa nga ana tjetër Petrit Vasili, LSI-s deklaroi se bojkotuesi më i madh i shqiptarëve është vetë kryeministri Edi Rama. Me opozitën replikoi kryetari i grupit të PS-s, Taulan Balla, ndërsa e njëjta situatë u përsërit edhe në komisionet e tjera parlamentare. Partia Demokratike dhe Lëvizja Socialiste për Integrim janë bërë bashkë edhe në konferencën e kryetarëve duke braktisur diskutimet për projekt buxhetin e vitit 2018. Kryetari i grupit parlamentar të Partisë Demokratike Edmond Spall tha se kjo majorancë ka rënë, ndaj bëri thirrje për krijimin e asaj që opozita e quajnë qeveri antikrim. Jo vetëm ka rënë moralisht, por nuk është edhe një qeveri legjitime, parësi tashmë për gjithë opinionin publik është e qartë që është një majorancë e ardhur nga zgjedhjet të Blera. Por jedhojnë nuk mund të bëhemi pjesë e kësaj fasade. Me opozitën replikoi kryetari i grupit parlamentar të Partisë Socialiste Taulan Balla. Më vjen shumë keq për Partinë Demokratike, nuk më vjen keq për Lëvizjen Socialiste për Integrim që po i shkon pas Partisë Demokratike. Në një dalje të posaçme për mediat, kryetari i grupit parlamentar të Lëvizjes Socialiste për Integrim, Petrit Vasili, tha se bojkotuesi i madh është kryeministri Edi Rama, duke renditur këtë argument. Kush më ndjek me kamerat tuaj, e shikoni që edhe ky dokument më i rëndësishmi i politikës qeveritare, i demonstrimit politikave qeveritare, s'është firmosur nga Edi Rama. Vendikoi qeverisë shtetin, ky s'ka kohë të merret fare. U ka thënë vetëm këtyre ndajni si doni ju, kujdesuni për atë hisen time të jetë në rregull, se unë me këto punë të trafikit do merr. E njëjta situatë u përsërit edhe në komisionin e ligjeve. Me paratë e krimit blihen vota, është vrastare për ekonominë, sepse paratë e krimit vinë futen në politikë dhe zhndrohen në paratë zeza. Është vrastare për stabilitetin, është vrastare për sigurinë publike, është vrastare për shtetin ligjor të drejtës. Janë deklaratat përgatitura, faktu t'i lexojnë atje në katin e dytë ku është salla e konferencave, po s'kemi ç'bëjmë tani, do vazhdojmë dhe me këtë. Delegacioni OSBE-Odirit ka nisur turin e takimeve në Shqipëri ku është diskutuar mbi nisjen e reformës zgjedhore. Ministri Ditmir Bushati ka vlerësuar si pozitive zgjidhjen e komisionit bipartizan, ndërsa kreu i PD-s Lulzim Basha edhe njerë ka nënvizuar denoncimet për shitblerjen e votës. Edhe pse të treja forcat politike falenderojnë kreun e misionit të Odir, Peter Taylor,
Për raportin për zgjedhjet e 25 qershorit, këndvështrimet e tyre mbi këtë raport janë krejt të kundërta. Në takimin e Taylor me ministrin për Evropën dhe punët e jashtme Ditmir Bushati, ky i fundit i cilësoi zgjedhjet e 25 qershorit si më të mira të zhvilluara në periudhën pas tranzicionit, pas marrëveshjes politike të 18 majit. Bushati vlerësoi ngritjen e Komisionit Parlamentar për Reformën Zgjedhore, si dhe shpreson që fryma e konsensusit politik të vijojë deri në realizimin e saj. Nga ana e tij, ambasadori Taylor falenderoi qeverinë shqiptare për mbështetjen që i dha misionit për të kryer detyrën e tij. Edhe kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha, 4 muaj pas përfundimit të zgjedhjeve, i shprehu vlerësimet kreut të misionit të ODIHR, Peter Taylor, për përfundimin e raportit për 25 qershorin, i cili sipas liderit të Selis Blu dokumentoi shqetësimet e ngritura nga opozita. Basha vlerësoi që shqetësimet si shitblerja e votës, presioni mbi zgjedhësit apo përdorimi i administratës në shërbim të pushtetit janë tashmë pjesë e këtij raporti. Nga ana tjetër, Basha theksoi se reforma zgjedhore është prioritet për Partinë Demokratike dhe kërkoi që OSBE ODIHR të asistojë me ekspertizë për këtë reformë, në mënyrë që rekomandimet të implementohen duke u nisur nga votimi dhe numërimi elektronik. Ambasadori Taylor zhvilloi një takim edhe me kryetaren e Lëvizjes Socialiste për Integrim, Monika Kryemalli, e cila vlerësoi po ashtu sensin realist të raportit ku konfirmohej një pjesë e problemeve, si shitblerja e votës, përfshirja e policisë në zgjedhje, ndikimi i eksponentëve kriminal në votime e të tjerë. Sa për reformën zgjedhore, konsensusi dhe transparenca u cilësuan si kushte të domosdoshme për të krijuar besimin e qytetarëve tek procesi zgjedhor. Kryemalli u shpreh se duhet të nisemi nga rekomandimet e ODIHR për të krijuar një sistem zgjedhor ku garantohet liria dhe barazia e votës. Me flamuj grek dhe amerikan, madje me këngë greke dhe fyerje për punonjësit e IKMT-s dhe policinë e shtetit e pritën banorët e Imarës aksionin për shembjen e ndërtesave që preken nga projekti i rikualifikimit urban, pasi u shembën 8 godina fadromat i ndali një vendim i gjykatës administrative të Vlorës që vendosi sigurim të padis për 12 objekte në pritje të shqyrtimit të çështjes në themel. Edhe pse u ishte lënë afat deri të enten, banorët e Himarës u gjendën para faktit të kryer që të martën në mëngjes. Mes protestës së himariotëve, IKMT nisi aksionin për prishjen e ndërtimeve që preken nga projekti i shëtitores së re, duke rrafshuar 8 ndërtesa. Banorët që e kundërshtojnë projektin i pritën me flamuj grek dhe amerikan në duar që në orët e para të mëngjesit. Aksioni për prishjen e 22 ndërtimeve u shoqërua me tensione pavarësisht të angazhimit të 160 efektivëve, si dhe 10 grupe të forcave të ndërhyrjes së shpejtë. Një person u ndaluan ndërsa tentoi të shkaktojë zjarrvënie në këtë autobot. Ide shkrepsen shpejt. Ke frikë? 8 objekte u shembën nga Inspektoriati Kombëtar i Mbrojtjes së Territorit deri në mesditë, kur një vendim i gjykatës administrative të Vlorës pezulloi aksionin për 12 banesat e tjera. Gjykata pranoi padinë e 12 familjeve duke vendosur sigurimin e padisë dhe ndalimin e fadromave të IKMT-s të ndërhyrë deri në shqyrtimin e çështjes. Vendimi mësohet se është ankimuar menjëherë nga IKMT, pasi sipas drejtorit Fatmir Meta, vendimi i gjykatës është i paligjshëm. Banorët akuzuan përfaqësuesit e shtetit për shkelje të drejtave të pronës, demokracisë funksionale dhe në përkëmbje të drejtave të minoritarëve. Djeshim në Tiranë të zoti Shkreli. E na tha zoti Shkreli, mos keni merak, e kemi gjetur muhabetin. Kryetari i Partisë Bashkimi për të Drejtat e Njeriut, Vangjel Dule, kishte akuza dhe paralajmërime direkte ndaj kryeministrit Edi Rama, sjelljen e të cilit me Himarën e konsideroi si të një pushtuesi. Ky është qëllimi i zotit Rama. Do të shpërngul himariotët. Do të shpërngul pronarët e ligjshëm, do që të shpërngul komunitetin historik, por edhe heroik dhe theksoj këtë të Himarës. Pak ditë më parë në një takim mes kryetarit të bashkisë dhe krerëve të institucioneve, u vendos që banorët të dorëzonin pranë bashkisë Himar dokumentet mbi pronat që ata pretendojnë. Qeveria dhe opozita greke kanë reaguar për zhvillimet e fundit në Imar, ndërsa edhe njëherë kanë akuzuar Tiranën zyrtare për shkelje të drejtave pronësore. Zëdhënësi i kabinetit ekzekutiv Elen u shpreh se situata po monitorohet me kujdes të veçantë dhe se Ministria e Jashtme ka qenë vazhdimisht në mbështetje të minoritetit, ndërkohë partia opozitare Demokracia e Re kërkon që çështja të ngrihet në nivel evropian. Athina zyrtare ka reaguar për zhvillimet e fundit në Imar, ndërsa edhe njerë pretendohet për shkeljet e të drejtave themelore, siç është ajo e pronësisë.
Kësaj radhe ishte zëdhënësi i qeverisë, Dimitris Giannakopoulos, i cili i pyetur nga gazetarët tha se kabineti ekzekutiv helen po e monitoron me kujdes të veçantë situatën dhe se iniciativat e Ministrisë së Jashtme për të mbrojtur minoritarët kanë qenë të vazhdueshme. Në mbyllje zyrtari theksoi se qeveria e Athinës do të vijojë të jetë një mbrojtëse të drejtave themelore të minoritetit grek në Imar. Për zhvillimet në jug të vendit pati reagime edhe nga partia më e madhe opozitare greke, Demokracia e Re. Në deklaratën e tyre, konservatorët helen kërkojnë që qeveria shqiptare të ndërpres menjëherë çdo veprim që bie ndesh me të drejtat e pjesëtarëve të minoritetit grek që banojnë në Imar. Kjo forcë politike kritikoi qeverinë greke duke bërë thirrje për një angazhim më të madh në këtë çështje. Sipas tyre, Athina duhet reagojë jo vetëm në planin dypalësh, por ta ngrejë këtë rast edhe në nivelin e strukturave të BE-s. Konservatorët helen bëjnë gjithashtu thirrje që çështja të zërvendë edhe në Tryezën, që do të zhvillohet në Kret mes dy ministrave të jashtëm Ditmir Bushati dhe Nikos Kocias. Në këtë takim që do të zhvillohet në gjysmën e parë të nëntorit, Kocias dhe Bushati do të tentojnë zgjidhjen e sa më shumë problemeve të agjendës dypalshe. Për çështjen ka reaguar vetëm pak minuta më parë edhe ministri i jashtëm grek Nikos Kocias. Siç raporton gazetari Ora News në Athinë Robert Goro, mësohet se kreu i diplomacisë greke është shprehur se Athina nuk mund të ndalojë urbanizimin, por kërkon të jepen titujt e pronësisë. Kocias i ka bërë këto deklarata në një dalje përpara gazetarëve në përfundim të konferencës ndërkombëtare për pluralizëm fetar dhe kulturor në lindjen e mesme që u mbajt në kryeqytetin grek. Kocias tha se muajt e fundit u munduam që të vonohet çdo plan urbanizimi i autoriteteve shqiptare me qëllim që t'u jepeshin banorëve titujt e pronësisë. Sipas shefit të diplomacisë greke, dhënia e titujve të pronësisë u siguron pronarëve dy të mira. Së pari mund të mbrosh në rrugë gjyqësore pronën tënde dhe së dyti në rast shpronësimi nga shteti, ashtu si në të gjithë botën, duhet të dëmshpërblehen. Ministri i jashtëm grek tha se objektet që u shembën para ditën e së martës në Imar nuk kishin tituj pronësie. Në thelb ishin prona pa pronar, që pronarët e tyre nuk kishin kërkuar mbrojtje në rrugë gjyqësore. Ministri i jashtëm grek ka dhënë edhe një detaj për pikën e karburantit, që gjithashtu u shemb të martën. Është bërë një premtim nga ministri dhe zëvendës ministri i energjisë që pronarit i jepet leje të hap një tjetër pikë karburanti në një zonë të caktuar. Ne po insistojmë dhe do të vazhdojmë ta bëjmë diçka të tillë derisa ky premtim të realizohet, tha Nikos Kocias. 4 parti shqiptare në Malin e Zi kanë gjetur gjuhën e përbashkët për të bashkëpunuar në zgjedhjet lokale që mbahen në fund të muajit nëntor. Subjektet politike do të synojnë që të marrin një rezultat sa më pozitiv, ndërsa në plan të parë, sipas marrëveshjes, do të vendosen interesat e popullsisë shqiptare. Marrëveshja është përshëndetur edhe nga Ministria e Jashtme e Shqipërisë, e cila thekson se ky akord duhet të shërbejë për të përfaqësuar interesat e shqiptarëve. Partitë shqiptare në Malin e Zi kanë arritur një marrëveshje bashkëpunimi për zgjedhjet lokale që do të mbahen në shtetin Fqinj më datë 26 nëntor. Akordi është arritur mes 4 subjekteve, të cilat janë Alternativa Shqiptare, Unioni Demokratik Shqiptar, Lidhja Demokratike Shqiptare, si dhe Forumi Demokratik për Integrim. Kryetarët e këtyre forcave politike kanë rënë dakord që në zgjedhjet e ardhshme lokale të vihet në plan të parë interesi i përbashkët i popullsisë shqiptare me qëllim që të maksimizohet rezultati në favor të kandidatëve respektiv. Marrëveshja është përshëndetur nga Ministria e Jashtme e Shqipërisë, e cila theksoi se faktori politik në Malin e Zi duhet të bashkërendojë përpjekjet për përfaqësimin e interesave të shqiptarëve në trevën e Malësisë. Partitë kanë ftuar gjithashtu të gjithë faktorët politik dhe shoqëror që të jenë pjesë e bashkëpunimit, ndërsa një apel i veçantë ka shkuar për intelektualët, organizatat jo qeveritare si dhe qytetarët e thjeshtë. Subjektet politike do të synojnë që të fitojnë një shumicë të theksuar në Këshillin Komunal të Tuzit. Platforma e bashkëpunimit mes partive shqiptare mund të konsiderohet si një lajm pozitiv në kuadër të realizimit të drejtave të shqiptarëve në Malin e Zi. Ekspertët kanë qenë vazhdimisht kritik ndaj mungesës së bashkëpunimit mes subjekteve shqiptare, gjë që sipas tyre është edhe shkaktari kryesor i rezultateve të dobta elektorale që janë regjistruar në vitet e fundit.
Akademikët janë shprehur unanimisht dakord me idenë e kryeministrit Edi Rama që të reformojnë Akademinë e Shkencave, por e kundërshtojnë idenë e heqjes së buxhetit. Në mbledhjen e asamblesë anëtarët e Akademisë së Shkencave diskutuan mbi të ardhmen e institucionit, por akademiku Artan Fuga u shpreh kundër bashkimit të akademisë me institutet e historisë apo ato të albanologjisë. Përpara se ndjekim kronikën, unë ju njoftoj se në hapësirën e intervistës do të kemi të ftuar pikërisht akademikun Artan Fuga. Asamblea e Akademisë së Shkencave u mblodhi urgjentisht pas ultimatumit të kryeministrit Edi Rama për prerjen e financimeve, në një kohë që kreu i qeverisë e cilsoi atë si institucion sovjetik. Pas mbledhjes ku do të konkludohet me një raport për autoritetet qeveritare, kryetari i zgjedhur Gudar Beqiraj tha se të gjithë anëtarët janë dakord për reformim, por kjo nuk mund të bëhet duke hequr buxhetin vjetor. Nuk do ndodhe kjo me siguri nëse nënkuptohet pra ajo që thotë kryeministri që duhet të reformohet akademia. Reformimi i akademisë nuk mund të bëhet pa para. Në mbledhjen e asamblesë u diskutua edhe një propozim i ardhur për bashkimin e akademisë me institute të tjera, siç është ai i albanologjisë, historisë dhe letërsisë. Në këtë pikë profesor doktor Artan Fuga nuk pajtohet edhe pse e ka mbrojtur fuqimisht reformën. Nëse ndërmerret ky hap, ai deklaron se do të shkëput marrëdhënien me Akademinë e Shkencave. Në qoftë se akademia hyn në këtë rrugë, në rrugën e dominimit të instituteve, unë po ju them publikisht që unë që në çast do jap dorëheqjen si antar i Akademisë së Shkencave. Një tjetër antar i Akademisë së Shkencave Apollon Baçe është edhe më i ashpër në krahasimin që i bën diskutimit të krijuar në Shqipëri. Është një fisë nga Afrika Shaka Zulu, të cilët vajzave me çdo datëlindje i japin nga një unasje vend në qafë. Kur bëhet 25 vjeç, kuptohet se ka 25. Unasa nuk ka dënim me vdekje atje, vetëm i thotë të hiqen unasat, është atrafizuar komplet e vdes. Në rast se thotë që do hiqen fondet, atëherë më mirë po thotë që të mbylli akademinë. Akademikët kërkojnë takime me kryeministrin Edi Rama për t'i parashtruar idetë dhe propozimet e tyre se si mund të reformohet Akademia e Shkencave. Shqipëria ka humbur 7 vende në raportin e të bërit biznes për vitin 2018, duke zbritur në vendin e 65 nga vendi 58 që ishte vetëm një vit më parë. Ky raport tregon se në vendin ton ka patur një përkeqësim të klimës së të bërit biznes. Problem mbeten sigurimi i energjisë për bizneset, niveli i taksave dhe lejet e ndërtimit. Klima e biznesit në Shqipëri është përkeqësuar gjatë 2018-s. Raporti të Bësh Biznes e ka renditur Shqipëri në vendin e 65 duke ulur me 7 vende në krahasim me një vit më parë. Banka Botërore argumenton se arsyet kryesore për këtë ndryshim në renditje janë rezultati i disa përmirësimeve të metodologjisë dhe rishikimeve të dhënave, si dhe përmirësimet e bëra në mjedisin rregulator të biznesit të ekonomive të tjera në krahasim me ato të Shqipërisë. Por duke vlerësuar disa nga sektorët në Shqipëri, bizneset ankohen për vështirësi në sigurimin e energjisë elektrike për sipërmarrjet e tyre. Gjithashtu si problem konstatohet edhe pagesa e taksave, ku Shqipëria është përkeqësuar me 0.54% në krahasim me një vit më parë, edhe pse lejet e ndërtimit kanë pësuar një rritje të ndjeshme kohët e fundit. Në raportin Doing Business lidhur me këtë tregues, Shqipëria nuk vlerësohet të ketë bërë progres. Një tjetër element që ka ndikuar në këtë renditje mbetet edhe regjistri i pronave. Sipas raportit Doing Business, Shqipëria ka shënuar përmirësim në disa aspekte, si sigurimi i financimit në aspektin e falimentit të bizneseve, si dhe në rregullimin e tregut të punës, ku Shqipëria ka menduar ligjin për orarin e punës që lejohet në një javë. Raporti evidenton se Kosova ka pasur përmirësimin më të ndjeshëm në rajon, duke u renditur në vendin e 40 nga i 60 ku ishte një vit më parë. Në krahasim me vendet e tjera të rajonit, vendi ynë vazhdon që të lër pas Bosnjë-Hercegovinën dhe Greqinë. Maqedonia ndërkohë ka vlerësimin më të mirë në rajon, duke u renditur në vendin e 11. Gjoka Konstruksion është shpallur kompania fituese për ndërtimin me koncesion të rrugës së Arbrit. Propozimi i kompanisë është në vlerën e 33.6 milion lekëve dhe shoqëria ka si detyrim mirëmbajtjen e rrugës për 13 vite. Nga gara u skualifikuan 2 operatorë të tjerë ekonomik për mungesë dokumentacioni. Ashtu siç kishte deklaruar edhe kreu i qeverisë Edi Rama, muajin e ardhshëm pritet të nisë ndërtimi i rrugës së Arbrit, një projekt që për qeverinë Rama 2 është shpallur prioritet. Kompania fituese për ndërtimin me koncesion të rrugës është shpallur shoqëria Gjoka Construction.
Pasi vlerësoi ofertat e paraqitura, Komisioni Dhënies me koncesion të procedurës me objekt përmirësimi, ndërtimi, operimi dhe mirëmbajtja e rrugës së Arbrit, vendosi të skualifikojë për mungesë dokumentacioni 2 operatorët e tjerë ekonomik në garë. Sipas këtij komisioni, një nga operatorët ekonomik kishte paraqitur disa dokumenta të cilat nuk përmbushnin kriteret e kërkuara. Rrjedhimisht oferta u skualifikua. Po ashtu edhe operatori tjetër ekonomik kishte paraqitur disa dokumente teknike dhe ligjore, por nga analizimi i tyre rezultoi se nuk ishte ofertë financiare dhe nuk plotësoheshin kriteret e kërkuara. Nga shqyrtimi i dokumentacionit të paraqitur në sistem nga operatori ekonomik shoqëria Gjoka Construction, rezultoi se ajo kishte paraqitur dokumentacionin teknik, financiar dhe ligjor në përputhje me kërkesat e dokumenteve të procedurës konkurruese dhe komisioni vendosi ta kualifikojë ofertën për fazën e vlerësimit. Gjoka Construction SHA kishte propozuar si vlerë projekti shumën prej 33.6 miliard lekësh. Me këto fonde do të bëhet ndërtimi rrugës dhe paralelisht kompania ka detyrimin për ta mirëmbajtur atë për 13 vitet e ardhshme. Rruga e Arbrit ka një gjatësi prej 73.5 km. Aktualisht në këtë rrugë ka përfunduar plotësisht 20.12 km të saj, e gjitha e ndërtuar me buxhetin e shtetit. Rruga që e ka origjinën nga periudha romake do të kalojë në 10 zona dhe do të shkurtojë me rreth 70 km rrugën e sotme nga Burreli.